Shiko, restrukturimi parashë investime edhe në kohën sa nuk është e privatizuar. Do të thonë, qëllimi jonë është që të bëhet një vlerësim i sakt i të restrukturohet, do të thonë, edhe borxhet që janë, detyrimet që janë ndaj operatorëve kimik, operatorëve ekonomik. Pa ashtu duhet të shikohet sakt cilat janë shpenzimet dhe ku po shkojnë çdo brim financiar që ka Telekomi. Ne kemi indikacionet fillestare gjithashtu nga vlerësimet që janë bërë nga menaxhmenti i ri që me një investim për shembull rreth 8 milionë euro që mund të merret në formë të kredisë nga Telekomi, mund të kursejnë diku rreth ta themi 900 mijë euro në muaj. Sipas disa kalkulimeve preliminare, dhe këto janë investime që i ndihmojnë rimëkëmbjes së Telekomit. Dhe kanë kthim shumë të shpejtë investimet, do qeveria është e gatshme të ndihmojë në investime të tilla. Prandaj do të ketë, me siguri që do të ketë edhe investime paraprake dhe këto të bëhen me të vetmin qëllim. Qëllimi vetëm është të rritet vlera e Telekomit në mënyrë që kur të hapet, mos të jepet Telekomi me një shumë të nënvlerësuar, pjesa punëtorëve është shumë pjesë e ndihmshme. Mirë po, nga ana tjetër në botën e sistemit privat, asgjë nuk mund garantohet në kuptimin e jetëgjatësisë së punëtorëve në kontratave të punës. Sepse tek emramta një operator privat shikon edhe interesin personal të profitit të kompanisë. Mirë pa e qëfar është, qëfar kam thënë dhe qëfar do t'i qëndrajmë, rapa është përfacimi interesave të punëtorve në formë më të mirë që është mundër. Dhe forma më mirë mundër mund tjetë në format të ndryshme, mund tjetë në mbajtin sa më gjatë, pra në punë të fuqisë punëtore, në shikimin e rritjes e investimeve nga investitori privat. Problemi është që ti nëse obligon një kompani me mbajt, domethënë në mënyrë obligative një barr të punëtorëve, nëse nuk ju duhen afjala, nëse nuk ju duhen, atëherë cili është qëllimi i privatizimit? Po mund të ndodhë. Cili investitor dëshiron mi marr një barr të tillë ku përjetësisht e ka të inkorporuar mos efikasitetin e punës. Do të thonë, nuk ka të interesuar. Nëse ti një investitor i thuaj që nuk guxon përjetësisht mi prek stafin që është aktual, atëherë un jam shumë i sigurt që asnjë interesuar nuk do të jetë pjesë e privatizimit. Prandaj këtu duhet shikojmë pjesën edhe interesin e investitorit. Do të mos ta shohim këtë pjesë vetëm si interes i jonë shtetëror. Para ashtu, atëherë duhet të mbahet mbetet publike. Nëse dëshirojmë ta kemi një ndërmarrje që menaxhohet jo si duhet, në mënyrë jo efikase, me mbi popullim, me rrogat larta, në kostën pra të gjithë shtetërorëve të Kosovës, atëherë duhet mbetet kështu siç është. Do të jetë studimet pavarëna. Prandaj kemi të involvuar këtu, rëndësia më e madhe në këtë aspekt është se kemi arritur ta përfshijmë edhe Bankën Evropiane për ndërtim dhe zhvillim në gjithë procesin. Edhe arsyeja dhe insistimi im që të përfshihet Banka Evropiane ka qenë kryesisht për shkak të emrit që bart kjo institucion, kredibilitetit që e ka në institucionin ndërkombëtar dhe lokale, se dhe normalisht siguria që për t'ia sjellë edhe qytetarëve që do të ketë një proces transparent gjatë gjithë procesit. Dhe kjo është për ne shumë rëndësi, sepse të gjitha këto mesazhe jo vetëm për qytetarët tonë që ofrojnë siguri, po ofrojnë siguri edhe për investitorët e huaj që dëshirojnë ta blejnë Telekomin.